Po kur jemi sot te borxhi, çdo i dyti njeri e nin tu thonë ti, paramendo n'mesin e muslimanëve, o gjithë të bo zor me me dhonë borxh, pse bo zor vlla, po s'ta kthen, thot. Thot, s'e di ka e ka gjetë numrin, a e xhineve ja ka lyp, a s'e di, kur ka ardhë për me morë borxh. Ku e gjete vlla numrin tem ti? Ja ka lyp, a ka shku, ku e di ku e ka gjetë numrin? Pastaj, thot, me 300.000 numra e thirri, s'e çel. Vëllezër, a ka hije muslimani qështu? E gjen njeri numrin taraf taraf. A munësh be vlla, për hir të Allahit, si të kish Allah, e ki po qysh folin? Si të kish Allah, po mo kena Allah, kena. Po a i beson be Allahit, bemi, apo? Vallaj, për ti bi... A, a i takon muslimanit kjo vëllezër? Nuk i takon. Sepse shiko vëllezër, ti s'e kthen borxhin, ha? Banka e pret atje. Ai thot ma mirë me mue, me kamat, me kredit, ama thot na jena sinqert me tije. Këtë me data punojna. Qatë ditë çka e lanë, lash. A ky, s'ti kthen kurrë. Andaj vëllezër, mos t'ja çelna derën haramit, por le të bëhemi besnik me musliman. Le të bëhemi musliman musliman. Sa prej njerëzve, shkaku që ja ka gërdit dikush mos kthimi, nga mos kthimi i borxhit, ky s'i jep mo kërkujna. Ban vaki dikush shumë zor, a du të m'ja zgat pak dorën, edhe është njeri që e kthen. S'ja jep, pse thot 10 veta kurkush s'ma ka kthye. Apo e ki pa njeri kur shkon, sa njeri thot be, bemi do borxh, thot ku të m'i kthejnë qëto. Që të 20 vetët jam t'i prit. Le të m'i kthejnë herë qëto, mos e një. Andaj musliman vëllezër shiko, pejgamberi sallam e ka urry, ka lyp ndihmë pi Allah, ka thënë, o Allah, mos ma mundëso me më trokit njerin, pra mos mos t'ja mos të më vene puna që borxhlia me marrë te dera, po unë e shkoj atina. Dhe pejgamberi sallam e ka pas traditë që kur e ka dha, e ka kthy borxhin, e ka kthy më shumë se e ka marrë. Shumë të zanë, nëse ka marrë 1000 dinar borxh, e ka kthy 1200. Kjo s'a kamatë. Sepse nuk e ka në kushtëzume. E ka kthy pi vetit vet. Andaj vëllezër, mos të bëjmë ata njerëz, a ki po bën me këshë? Apo, pse atë pas na borxh vëlla? Po be vëlla, më ki borxh. A dush m'ja kthy njerit? E jo me lujt, me të lujt hutumin. Qysh e lun hutumin. Po vëlla, i ke marr parët, kthej parët. Apo, sepse të nderum xhemat, shiko, e kanë vet Imam Ahmedin. Qysh e dallon munafikin pi jo munafikit, ka thonë kur e ma llafin. Da, do vëlla. Fjalëve besimtar je. I ke e mi njëri thotë, "O gjo, po çe besun i kum bo?" E ti në telefon. O i nderum, me këtë datë të kum thonë që t'i kthej. Tu lajmërova se më ka ardhë afati, po s'kum mujt m'i mrije. A ka më mundësi me ma shti afatin? Ama ti e sheh datën ati që të ka ardhë, edhe nuk e thirr. Po çfarë besimtari vëlla? A nuk kanë besimi fllaj llaf goje, por duhet besimtari me kanë shumë, shumë i përpikt në këtë në këtë çështje. Për këtë arsye pejgamberi alayhi salatu wasalam e ka pasi barrë të jetës çështjen e borxhit, andaj e ka lutur Allahu subhanahu wa taala që Allahu xhele xhelaluhu t'ia mundson kthimin e borxhit. Këto vëllezër janë 10 hadithet nga pejgamberi alayhi salatu wasalam, të cilat kanë të bëjnë me durimin dhe metodat sheriatike dhe profetike se si pejgamberi alayhi salatu wasalam e zgjidhte problemin e jetës apo ndonjë vështirësi të jetës së kësaj bote.